Sepse ishte vetëm si shtek mësor. Kjo do thotë që autorët kanë punuar gjatë e kanë studiuar nga do hyjnë, nga do dilnin. Ata hyjnë në vendin e në skenën e krimit, tre persona dhe hapin zjarr. Qëllohet së pari shoferi dhe ata kanë menduar se është Ibrahimi në atë krah. Në fakt ka qenë një ndjeri Krisman Preçi, që ka ngjelur viktimë aty, dhe sapo ka hapur derën e blinduar, ai është goditur në oborr dhe makina nuk mund të lëviste më, oborri shumë i ngushtë. E vetme mundësi që të lëviste makina ishte që të dilte mbrapa. Do të kërkoj edhe një herë gjithë atë videon nëse mund të na japi, që ja kam çuar sepse ajo që ka nxjerrë është tjetër dhe un kam nisur një video tjetër. Domethënë të skenës, të zonës ku ka ndodhur krimi. Dhe kanë hapur zjarr. Krisman Preçi ka gjetur vdekjen aty, në krahun e djathtë është ka qenë pranë krahun e pasagjerit ka qenë Ibrahimi, i cili është goditur, ka marrë shumë predha, po ka mbijetuar. Autorët kanë kujtuar se ai ka vdekur aty, po në fakt ai nuk ka vdekur. Dhe një nga njerëzit e parë sa janë dëgjuar shtënat që ka ardhur aty është babai i Krisman Preçit. Sepse ishte shumë afër dhe ka ardhur në krahun e pasagjerit për ndihmuar Yll Ibrahimin, se nuk e ka ditur që në krahun e shoferit është i biri i vet. Sepse të birit i kishte thonë dhe më përpara që mundohu të rrish lart i personit se ky ka problemet e vet. Nga zjarri që është hapur aty dhe aty janë 120 gjoja. Pra, kanë qelluar tre kalashnikov dhe kanë rrodhë dhe agregatorët. Predhat e kalashnikovit kishin hyrë në dhomën e gjumit të shtëpisë së Krisman Preçit. Por fatin e madh, mbesat dhe nipi i tij që janë në moshë të mitur, nuk kanë qenë atë ditë. Pra mas ditë janë larguar në drejtim të Lezhës, ku banonte motra vet. Po të kishin qenë në banesë, nuk dihet çfarë ndodh. Unë pash në dhomën e gjumit predhat e fyshekëve, domthonë shenjat e predhave që ishin brenda në banesë. Tani çka ka ndodhur? Autorët masi kanë bërë këtë ekzekutim, kanë hipur në mjetin që i priste për jashtë, pra tre autorët, kanë hipur në mjetin, ai personi i gjatë që rrinte aty, kanë hipur në mjet dhe bashkë me tash edhe ajo patrulla dyshe që thashë u mbante shtegun hapur dhe janë larguar nga kanë dalë në autostradë dhe kanë humbur pa gjurmë. Nuk ka gjurmë sot tek kësaj ditë.